Autostrada Durës Tiran nga Durës i deri në Kashar në të dyja drejtimet e saj, do të nështrohet rehabilitimit të plot duke urive shur me asfalt. Autoriteti rrugor shqiptar, institucioni cili ka nën administrim këtë aks rrugor dhe rrugot e tjera të karakterit kombëtar, ka financuar në dërhyrje në riparuese me antë një fondi prej rreth 615.000 euro, pjesë e projektit kombëtar për mirëmbajtjen dhe rritjen e sigurisë në rrugë. Projekt ky i mundësuar nga fondet e Bankës Botërore. Punime do të zhvillohen gjatë ditëve në vazhdim. Filimisht në drejtim Kashar-Durrës dhe më pas në drejtimin tjetër Durrës-Kashar. Mësohet se në total do të asfaltohet një si përfaqe prej më shumë se 31.000 metra këtëror. Autostrada Durës Tiran është ndër segmentet rrugore më të përdorura nga automjetet. Vitat e fundit, autostrada ka degraduar shumë, aqësan në shumë pjesë të saj, shtresa e asfaltit është prishur. Për vetë kategorin e kësaj rruge, në të cilën automjetet udhëtojnë me shpejtësi deri në 90 km në orë, dëmtimi i shtresës së asfaltit përbën problem, duke rrezikuar sigurinë e automjeteve. Pjesa e autostradës nga Tirana deri në Kashar u riveshme asfalt pak kohë më parë, ndërkohë që tani ka filluar puna për riveshjen e pjesës së mbetur. Për vetë në e kësaj rrugë dhe të vendit ku ajo kalon, punimet në autostrad do të sielin edhe devijimin e trafikut për gjatë ditëve në vijim. Mjetet dhe punonjësit e policis rrugore do të jenë në rrugë për të ndimuar sa më shpejt qarkullimin e mjeteve. Ndërko, autoriteti rrugor shqiptar bën me dje se të pak të njatë dy ditëve në vijim, automjetet që lëvizin nga dursin në Tiranë dhe Anasjeltas të përpichen të udhëtojnë në rrugë të tjera alternative.